Tani që më thëtë, ka zhvillë loj gjilës shumë. A është beqarë? Jo. So beqarë më gjilë, që a fletë për burat martu e të zënë? Tjetë beqarë. Jo, i vogli beqarë. Do i kita shtitë marrë ke regjia foton, do t'a kërkoj me insistim dhe t'kërkoni t'kuptoni se këto... Këto ti e një mashkull që s'kupto që a du unë mërë vla. E s'flet do t'për mua. Kujdes që pa po... Ja do i ki qik në shtitë. Mërë më kërë, ti lidhe, aj lidhe, me po me prish, me doshërën. Kush? Më u prish me dashën shanë që ka, prish më si temi jo. Sene gore këtë sene, jo. Qin? Qa qinin që pëthu? Këmë? Foton ja tani do të bëjë regjia. Amo kujt i intereson shumë fotot? Sho, sho piti me vën. Pëlqimin tim, o sho. Kujt i intereson? Kur shef pëlqimin tim, ti të dridhesh si mashkull, të shkosh të ushtrosh në palestrë. Unë nuk shit s'kam nevojë Valentinë unë. Mos i ndroj fjalë ai Valentinës, s'kam nevojë me ushtrune. Bardhit nuk i vin ushtrimi Valentinë. Ti herë si e pa herë se 34 vjeç me fëmijët mi. Ah, po, po, pse s'e ke thonë këto më herë ai Valentinë? Pse s'e ke thonë këto se më herë? Ta kanë miliona herë. Po, mu mi ke thonë? E ke thonë tjerëve nashtë dhe se mu s'mi ke thonë Valentinë. Do marrë foton, do shkëta një të marrë foton, dhe ta foto, mbjerë në aty ke ekrani, dhe të shikoni ju se kushtë të pëlqenim. Po sëmë vinë, o Valentinë. Unë kam menin time, ju keni menin tuj. Po së në intereson e ve foto dhe ti ja, moje për vetë, o Valentinë. O Samedi, po ku të shkoju me ty, o Samed? Palestrohu më vla, se ngellen krevat në gjumë. Maj gore. O shok, palestrohu. Sa shka pe përmenti doshin, ku ne intereson doshin. Ti vetë se ke përqim për gjithë, që më akuzon? Po ti ki veç për gëzimi, nuk ju, ne pe... Femër për të shoret, ketë përqim për ty. Shko, mërë, Samet, fri gjumë, shko. Shko, Samet, u atë do të femra, që është muratore dhe e fort, nuk rrit do të me njerës të lot... E ma sa me atë mos e tapë një shikata, e kënë qërë. Me njerës të lot edhe gjumash. Kisha rrëzitë në gjepe, kisha mërë. Kulina me la kulek. Çaj ato thon ky mer. Ja se të kërkoj foton të ma nxjerrin. Mos e di çam mash. Ku ju të intereson për tim, pa e mash. Ku ju të intereson? Kalit me ty. Të dil mos akuzoni njerëzit kot kur nuk e di çfarë pëlqej un. Ai, po ku po intereson? Unë kam djalë, siç thot ai, po unë kam me pikpyetje se është në proces divorci. Doni kshu ju? Djalu ÇK-je trupi këtu. Qa kini më vla? Me thash për kejt ki përqim... Ska fare më përqim, se ka përqimin ki mjashtë, o shoku, ju kam vënë në loj. Thjesht jam parur. Cilit bje? Cilit bje? Si që ka femër, shko ka bëka një gjest aty, thjesht ju... Cilit bje? Për t'ju poshtruar se ju poshtroni femrat. Ju i poshtroni femrat, kam përqim, s'kam përqim, kam... Asë një ose kom poshtruar. Si s'ke poshtruar ti? Unë dua Fredën për skena erotike, po t'jen kamerat. Nuk është përshëtrim a i! Qëko është përshëtrim Valentinë, si pas teje? Valentinë, qëko është përshëtrim si pas teje? Qa është përshëtrim? Qëko është? Atëhere, barë, që t'jesh mashull dhe talësh mi femër shumë e lehtë, jo që t'jesh femër në vendin në saj, do kuptoje shumë. Edhe ti që akuzon këshu, Valentinë qa ke thonë, o kam thënë të bëjë qefi, po t'ishe moshe madhe. Ti 34 vjetë qa kërkon nga mua ti për shembull? Që më ngucni mu, qa kërkon ti nga mua me i 34 vjeqar, qa kërkon? Unë e kërkoj. E, qa kërkon të dish pra?